Stafi teknik i flamurtarit duhet të jetë vlonjat, shqiptar apo i huaj. Qytetarët vlonjat janë të ndarë në mendimet dhe në gjykimet e tyre. Për disa stafi teknik apo drejtuesi i flamurtarit duhet të jetë vlonjat, ata thonë se Vlora ka njerëzit e saj të cilët mund ta bëjnë më së miri këtë punë dhe nuk del nevoja që ky staf të jetë i ardhur nga një vend i huaj. Pasi një staf vendasi di më mirë gjërat dhe pikat e dobta edhe të forta që mund të ketë ekipi, thonë ndër të tjera qytetarët. Vlora ka shumë trajner të mirë. Ish futbollist, mesat sporti, mesat merituar. Si ka mundësi të lihen për jashtë? Merr një trajner nga jashtë, as e njeh skuadrën, as nuk e njeh temperamentin vlonjat. Temperamenti vlonjat, fëmijët vlonjat ka temperament jashtëzakonshëm. Jo kaq. Po këta fëmi kanë dalë nga këto kanë dalë, që pas diskutohet fare, ne kemi trajnerit mërkullushim, tu kemi vënd liqën, trajnerit i shkëtyrë, kemi kotozilën, e tjere, shumë, në që forë thëmajnë. Unë e gjikoj kështu që nuk është mirë të marim mjerës të huaj për të stërvitur sportista apo për të mësuar në zënës e tjera tjera. Sepse ka kuadro këtu në vënd, intelektual, të pregatitur, që mund të bëjnë shumë mirë atë punë. Stafi teknik duhet jetë nga Shqipëria, mundësisht stafi teknik tjetë nga Vlora. Brenda Vlorës gjën teknikën shkencore të sportit shqiptar. Nuk mund të shuhet, mund të ndreqen shumë shpejt gabimet e bëra. Qose nuk gjemë në Vlorë, ka Shqipëria, ka Shqipëria. Ndërko për një pjesë tjetër pak rëndësi ka nëse stafi teknik i flamurtarit të shqiptar apo i huaj, rëndësi si pas tyre është puna e denjë që mund të bëjë se cili prej tyre, duke punuar fort dhe me dobi që flamurtari të luaj denjësisht në çdo fush dhe të nderoj emrin që mban skuadra. Ko që ka ardhë koha që të ndryshoj mendim përsa i përket zhvillimit në të gjitha fushat, edhe në atë të sportit. Klubet në përgjithësi, janë private, më dhënë financohen nga imprenditorë të ndryshëm dhe si përpasoj këta që bëjmë këto financime, duhet të zgjedhin ato drejtusit më të mirë, ekipin drejtus më të mirë që të realizohen objektivat. Sepse këto financime duhet japin rezultate dhe dura. Nuk duhet nisemi nga kjo që duhet tjenë të vend apo të tjenë të vend. Po të ishte vend? Shiko, absolutisht nuk e përjashtoj këtë që ka edhe trajner ose ekip drejtus shumë të mirë edhe Vlonja. Sepse ne dim shumë mirë që ekipi i flamurtarit ka bërë epokë në futbol. Edhe në futbol në Shqiptar. Edhe Vlonja mund të ishte. Nuk ka, gjukoj që nuk duhet të ketë në këtë drejtim kështu në një koncept që na të anojë më shumë nga të huaj sesa nga këta të vendit. Edhe për faktin e njohjes të gjithë konceptit, të gjithë problemeve që ka futbolli, që ka Shqipëria. Rëndësi ka që të ketë nivel në dur, s'ka rëndësi se nga ku. Nga Vlora spera, nuk e di do me thësë ndjek shumë, por nuk e di të ketë rezultat do një nga Vlora, po gjithë sësi tjetë me cilësi, anë të më thënë ata që... Qytetarët Vlonjat shpresojnë se për flamurtarin do të bëhet më e mira, pasi është një skuadër që jo vetëm përfaqësojnë Vlorën në futboll, por edhe ngre lart vlerat e këtij sporti në Vlorë, por edhe në të gjithë vendin.